shumë vëmendje për arsimin në buxhetin e shtetit për vitin 2004. Ka qenë kjo kërkesa e lëvizjes mjaft dhe disa organizatave të tjera jo qeveritare për arsimin, prezantuar përpara Komisionit të Ekonomisë dhe Financave. Sipas Stavri Lambirit, përfaqësuesit të rrjetit të OJF-ve të arsimit, qeveria duhet parashikojë shtesa në buxhet për arsimin parashkollor, pasi ai është në gjendje të mjerueshme. Gjatë këtij 10 vjeçari, kontributi qeveritar për arsimin luhatet në shifrën e 3% të prodhimit përgjithshëm brutë, GDP-së. Mesatarja botërore e këtij tregusi është 5%. Vendet e Bashkimit Evropian kanë 5%. Bile ata janë të shqetësuar që është pak. Ne thamë që arsimi ka nevojë për një reformim thellë dhe Ministri i Arsimit është e vetëdijshme për këtë dhe po planifikon një reformim thellë. Por ka një parakusht themelor për suksesin e reformës. Duhet më shumë para. Drejtori ekzekutiv i lëvizjes mjaft Erjon Veliaj prezantoi përpara anëtarëve të Komisionit Ekonomisë një raport për gjendjen e arsimit shqiptar gjatë tyre 13 viteve të fundit. Sipas këtij raporti, Shqipëria renditet e 93-ta në listën e vendeve të ndryshme të botës për përqindjen e GDP-së në arsim. Shqipëria është në një situatë skandaloze, harxhon më pak për arsimin se shumë vende të varfëra të Afrikës. Ajo që kërkojmë është që qeveria thjesht të mbaj premtimin. Nëse ka premtuar në strategjitë kombëtare që do të shpenzojë një shumë caktuar për arsimin, nuk mund ta uli këtë shumë për interesa të tjera. Ylli Bufi, kryetari i Komisionit të Ekonomisë dhe Financave, vlersoi vërejtjet dhe sugjerimet e bëra nga zotrin Lambiri dhe Veliaj. Që javën që vjen ne do të bëjmë një diskutim konkret për këto shqetësime qytetare që ju paraqitë sot. Edhe njëri faleminderit.